Banorët të fshatit Riol të Velipojës zhvendosën protestën e tyre para pak kundër ndërtimit të resortit luksos të botuesit Bashkim Ulaj, të cilin e akuzojnë se u ka grabitur pronat. Me slotëve për humbjen e tokës, banorët lajmëruan se kanë bërë një shtesë në kallëzimin e tyre, duke përfshirë gjyqtarë e zyrtarë që sipas tyre janë të implikuar në falsifikimin e dokumentave të pronësisë. Sepse ka persona gjatë këtyre ditëve kam takuar takuar jo, po kam parë në për dokumenta që shumë persona të ngritur me pushtet që siç janë edhe sot që punojnë edhe në gjykatën e apelit apo edhe më lartë që janë të korruptuar dhe kanë bërë korrupsion lidhje me pronat e fshatit Riol. Kë keni kallëzuar? E pari që ka fillu falsifikimin është Fatmir Shpellca, i cili ka është kryetari një force politike, cilës pa është nevoja e gjeni vetë se cila është. Jo, i thoni të gjitha me që keni bërë kallëzimin. Po, atëherë, ishte LSI-s, sot i kanë rrua emën për arsyet e tyne. Personi tjetër është i cili ka bërë të gjitha dokumentat e falsifikume, unë i di si janë, dhe prokuria duhet më pyesin dhe duhet më thirrin se si. Megjithëse prokuria ka aftësi, ka mundësi që t'jenë pa. Emri tjetër kryesori është Bojsava Kola Osmani. Po s'la drejtësi shtetin e luftë do bëjmë, se s'kena që me bo. Kur t'na marrë shtokat, na ke marrë grunë, familjen, na ke marrë, se na jetojmë katë. Atëherë i ta janë. Dalin janë prej këtyne burrave që janë të dhe thotë që unë kam filmos. Ato toka janë prona tuaja? Po. Unë kam me dokumenta, me gjitha, i kam pru me vete, i kam pru në spak, i kam qune për gjykata, asnjë gjykat nuk më thot që s'ke pronë. Edhe avokati tha se dorëzuan një shtesë të kallëzimit të tyre të 17 marsit, pasi akuzojnë se njëjta gjyqtarët që u mbajt peng avokat fshatarëve dhe nuk u dha vendim për vite me radhë, i kaloi Shpellzajt, po këto prona me vendim të formës së prerë brenda një periudhe shumë të shkurtër kohore. Atena, sipas kësaj shtesës tjetër është grupi strukturor kriminal, janë gjyqtarë, eksperta, shumë përnojës të hipotekës Shkodrës asaj kohe, dhe rezulton që këta kanë fillu kërkimin e pronës në 2008, dhe deri sot nuk janë bërë pranarë. Personi i cili ka përfitu pronën, në vitin 2015, kur doli ligji për investitorët strategjik, u kujtu dhe në 2017 shkoj dhe kërkoj pronën, rivendosi në fat kërkesën për të kërku pronën, dhe nxori dokumenta 3 ditë para 97, para luftës 97. Pra, me këtë letra ai i prezentoj, pra dihet që janë false, se nuk kanë nevojë se ato letra, sa po të merren, provohen me akt ekspertimi se kur janë shkruar, janë shkruar në 97 apo janë shkruar në 2016. Pra, loja është më e gjerë, nuk është vetëm thjesht gjyqtar eksperta pjesa e tjetër, po janë edhe avokatura e shtetit që është penguar politikisht. Leja për ndërtimin e Blu Borgo është dhënë në perlën e Adriatikut, ndërmjet Ranës së Hedhur dhe Riolit. Kjo zonë së shpejti do jetë e aksesueshme për turistët, pasi në fondet e shtetit Bashkim Ulaj ka ndërtuar dhe rrugën e re që lidh dy zonët bregdetare, Shëngjin Velipoj. Në një sipërfaqe prej 147.2 hektarësh, Buzdetit është projektuar ndërtimi i vilave luksoze e hoteleve. Po kështu, biznesmeni ka marrë në koncesion segmentin Thuman Milot, tarifës e cilës e vjel kompania e tij Gener 2.